Gjyëtarët e fantazmave Jordan dhe Johnny nga kanali në YouTube Paranormis u kontaktuan për të hetuar një ferm shumë të vjetër dhe të braktisur. Thuhet se kjo ferm është tejmase e pushtuar. Prej më shumë se 70 vitesh, ferma në Steinbach, Kanada, u shet shumë herë në rrethana misterioze. Në fakt, thuhet se askush nuk arritur të jetoj atje për më shumë se 2-3 vite. Thashë theme qërkullojnë se arsyeja pse njerëzit e shisnin fermën aq shpejt ishte sepse ajo është shumë e pushtuar nga një shpirt gjallëzor. Blerësit më të fundit dëshmua se dëgjonin zëra të pashpjegueshëm dhe fëmijët e tyre zgjoheshin të frikësuar duke bërtitur se pa një hije që ata i quanin burri i keq. Më e tmeshme është se firma nuk është pushtuar vetëm brenda, pasi hije të errëta janë parë edhe rreth rrotull firmës. Çifti që u kontaktuan, grupin e tues, thanë se kanë parë dikë të kësa i shikonte nga jashtë dritares në katë dytë, e cila është rreth 4 metrë nga toka. Por këtë arsye, askush nuk donte të blinte këtë pronë, e cila mendohet të jetë e mallkuar, edhe pse çmimet ishin tepër të ulëta. Sot, firma është e braktisur prej vitesh. Jordan ulet në banjon e shtëpisë për të bërë një seancë deprivimi, ndërkohë që John pyet pyetje, Jordan është me sy të mbyllur dhe me kufje, për të bllokuar çdo lloj zëri tjetër përveç tingujve të nga kutia e shpirtrave. Çfarë ndodh më pas? I shikon ata të dy. This camera, we heard some noises coming from this area while we were kind of just setting up the cameras, and it just sounded like it was trying to draw us into this area, so we wanted to do a sensor deprivation here. But we're going to be doing it a little bit differently. Jordan's going to be in here, and he's going to be calling it out, and I'm going to be wandering around the house so we can kind of just split up and see what we can hear. If you're the one who scared that couple off, can you make a noise for us? Me too. Or give Jordan some answers. Johnny. Did you hear that? What was that? I heard something. It was this light bulb, dude. A light bulb. Look. Oh my god. That wasn't already there. Jo shumë kohë pasi John pyet shpirtrin që të bëjë një zhurmë për ta, një tret bie në dyshemi në mënyrë misterioze ku Jordan është i ulur. Pasi klipi u ngadalësua, ju në fakt mund të shihni kamerën e tyre statike të kap momentin kur drita bie në dyshemi. Mund të jetë vetëm rastësi e çuditshme, por çfarë ndodh më pas është vërtet e pashpjegueshme. Yeah, so I kind of want to set up a camera in that corner. There, and I want to set up the camera either in this corner or... Stop. What was that? What? Tavolina e rëndë bën një rrotullim të fortë vetë dhe të dy investigatorët janë tepër të frikësuar. Por është edhe diçka tjetër që ndodhi gjatë këtij incidenti të frikshëm. Diçka që ju as mund të mos e keni vënë re. There's a lot that was going on during the table incident that I think was missed. And for me personally, one of the scariest things, aside from the table being flipped, was hearing the footsteps coming down the stairs. Stop. Diçka duket sikur vërtet po zbret shkallët pejdruri dhe një sekond më vonë, tavolina është rrotulluar dhunshëm. Jordan dhe John bëjnë një pushim para se të vazhdojnë hetimin e tyre. Më pas, ata shkuan në një pjesë tjetër të fermës. Dy djemë pyesin vete nëse kutia e shpirtrave që përdorin po funksionon apo jo, dhe marrin një përgjigje të pashpjegueshme. Is necrophonic
gonna sound like some. What was that? That's what that was. Throw a box. Say yes to the box. It's gonna sound like some. What was that? Disajgjyra që duken si kanaçe dhe kuti lëvizin në firm. Gjen vrapojnë drejtirë së pasme të firmës për të jetuar, por nuk është as kush atje. Gjen nuk ja kanë idejnë se çfarë mund t'i ketë hedhur ato objekte nga ajuet. Më vonë Jordan dhe Josh mbyllen hetimin, por pasi postuan videon në YouTube, shikuesit ishin të shokuar të shihnin diçka që ekipi nuk e kishte vënë re, ndërkohë që eksploronin firmën e bratisur. Hidhin një sy. So it's gotta be that window. Maybe that window, barn. I'm trying to lie back here. Yo, Johnny. What? Yeah, there's a barn back there. I can't really see it on camera. A e pat atë? Duket sikur një dorë e zezë deli nga dritarja e katit të dytë. Kjo është e njëjta dritare ku çifti më parë pretenduan se pa ndikë që po i shikonte. Pra mund të jetë kjo prezenca djallëzore që vendasit pretendojnë se ka pushtuar firmën e braktisor? A kapën Jordan dhe Johnny pamin jashtë normali në kamar? Ju si mendoni? Investiguesit paranormal Tarik Rimsey nga kanalin e YouTube Paranoiacs udhëtonin drejt një shtëpie të braktisur në mes të askundit në Austri. Ndërtesa nuk ka gjë rreth rrotull, por duket si një peizazh i dalë nga një film horror. Në errësirën e natës, tre shokët sfiduan kohën e ftohtë për të eksploruar ndërtesën e frikshme. Shumë shpejt, ata kuptojnë se nuk janë vetëm. Paranoja dëgjojnë zhurma të çuditshme sikur hapa që vinin nga kati i dytë, dhe më pas një derë rëndë bie vetë. Ata pyesin veten se me çfarë kanë të bëjnë, me diçka jashtë normales apo me dikë që dëshiron t'ju bëj keq. Tre eksploruesit dëgjojnë përsëri zërat e çuditshëm që vinin nga kati sipër dhe ja afrohen me kujdes shkallëve për të kontrolluar, por gjërat nuk shkojnë mirë. Ndërkohë që ata debatojnë për ku të shkojnë, vendimin për ta e mori dikush tjetër, kur një krevat i rënd bie nga shkalli duke bllokuar rrugën e tyre. Ekipi vendos të largohet që aty dhe të lërë hetimin me kaq. Por sa po dalin jashtë në bornë e ftohtë, bëjnë edhe një rishikim të fundit ndërtesës.
Abi ses mi? Ne oldu lan? Ay, tövbe ya Rabbim. Şu mu var orada? Aslında yukarıda da var. Ay şu... Abi bir şey var orada. Ne oluyor lan? Abi bak siyah bir şey var. Biliyor musun o? Yürü yürü. Çin tüyünü var. Një hije çuditshme mund të shihet në dritaren e katit të dytë sipër. Hetuesit besojnë se shpirti është një gjend, por çfarë mendoni ju se është? Një i pastrej që po mbron strehën e tij, apo një hije e vërtetë? Më thoni mendimin tuaj me poshtë.